Komentet. Ok, komenti i parë, të lumt për guximin për ta kundërshtu deklaratën se me të urryerit janë beqaret, imamet he në Shqipëri dhe Kosovë shpesh ja fusin kot. Ok, so natyrisht që unë gjithmonë jam e guximshme për me tregu ose me thonë mendimin tem ose prej bindjes tem duke u nis nga vetja, se kjo deklarat absolutikisht nuk qëndron, do me thonë bjen pi forme dhe përkundrazi, shumica që flasin për kaderën, që është caktim, atër po bjen edhe kjo në kundërshtim me kaderën, se unë në fillim kur jam udhëzu kom pas problem gjithmonë me gjithë veten qysh çka është tash kader, çka s'o kader, edhe në fillimisht ki pak dyshime derisa nuk ki njohuri të mjaftueshëm. Kështu që e kom kundërshtu, e kundërshtoj edhe prapë se kjo deklarat nuk qëndron, kështu që beqar, ma mirë beqar të lumtur se sa bashk edhe mos me qenë të lumtur. Shkoj me komentin e radhës. Marak e kam me dit, a je martume në Arabi, që shflitet që sa kohë. Po e di që ki marak, kanë shumë marak me qef me ditë e kështu, po me paskun që është diskret, tash me zbulu rëna apet diskret, kështu që pelojna marakin, fjalojna marakin, këta le ta kenë marak. Shkoj me tjetrën, ta më falë, se kjo ishte dyta, treta, ani hoxhallaret me kanë propozu martes, ku e pave këtë film, moj shkëndije, valla e filma nuk shoh, kështu krejt isho live, filma ka kohë që s'kom pa, dhe jo, kjo është fakt i vërtet, do me thonë, edhe akoma fillon kjo, vazhdon do me thonë kjo kërkesa, po si zakonisht unë e kam një farë ideje që ka njerë thom edhe për hoxhallar ndoshta mendoj une personalisht që kishte qenë mirë me qenë një femër ndoshta që është prej fillimit të udhëzume, sepse edhe një hoxh nuk e din ecurin e rrjedhë se si rrjedh puna deri te udhëzimi i dikujt që s'ka qenë kurrë. Se si zakonisht e janë prej fillimit të udhëzume edhe nuk i kanë për